Më shumë se 60% e prodhimit të mollëve të ruajtura në kushte frigoriferike kanë mbetur e pashitur. Duket se fuqia blerëse ka rënë për shkak të pandemisë si dhe mungesës së tregut. Fermerët shprehen se është e vështirë të konkurrojnë tregun e vendeve fqinj. Pandemia, e cila ka bërë që tregu dhe konsumatori ka rënë me fenga në aspekti ekonomik. Po pse se konkurrojmë dot rajonin? Për arsye se kemi kostot lartë prodhimit. Si ky frigorifer ka dhe frigoriferë të tjerë të cilët ruajnë në kushte frigorifike prodhimin e mollës. Do të themi se deri në fund të muajit prill mund të ruhen në kushte të tilla molla. Çfarë ndodh me këtë prodhim pas muajit prill? Pas muajit prill ky prodhim degradon dhe është drejt udhjes, pse 6 muaj maksimumi domethënë që mund të ruhet në këto kushte frigorifike. I kontaktuar nga Vision Plus, drejtori i bujqësisë Vullnet Gjolla tha se në qarkun e Korçës, vitin e kaluar janë prodhuar 110.000 tonë mollë. Një pjesë e kësaj sasie ruhet në kushte frigoriferike.